Pjesa më e madhe e punimeve në stadiumin Flamurtari është drejt përfundimit, ndërkohë prej ditës së nesme pritet vendoset e tapeti i ri në fushën e stadiumit Flamurtari. Tapeti pritet të mbrijë gjatë ditës së sotme, ndërsa vjen nga Greqia, teksa kanë mbritur në stadiumin Flamurtari dhe ekspertët grek, të cilët do të vendosin tapetin. Puna do të zgjasë për gati 10 ditë, ndërsa konfirmohet se fusha e re do të jetë gati për nisjen e sezonit të ri futbollistik në fund të muajit gusht. Punimet në stadiumin Flamurtari përfundojnë në pjesën më të madhe të tyre. Në Vlorë kanë mbritur tashmë dhe specialistët grek, ndërsa pritet që prej ditës së nesërme të nisë dhe vendosja e tapetit të ri të fushës së stadiumit. Aktualisht po punohet për nivelimin e fushës, ndërsa tapeti me barë natyral mbërrin gjatë kësaj të martë nga Larisa e Greqisë. Vendosja e tapetit do të kërkojë një afat kohor prej gati 10 ditësh, sipas specialistëve grek, ndërsa bëhet fjalë për një fushë të një cilësie mjaft të mirë. Gjithçka ndërkohë do të jetë gati për nisjen e sezonit të ri futbollistik që starton në fund të muajit gusht dhe stadiumi Flamurtari do të ketë një fushë të re. Ndërkohë gjatë kësaj periudhe deri në muajin gusht në stadium do të vijojnë punimet edhe në tribunën qendrore, por dhe tribunat e tjera të stadiumit. Me nisjen e sezonit aty ku Flamurtari rikthehet tashmë në elit pas plot 5 vitesh, skuadra por dhe sportdarësit do të kenë një stadium krejtësisht të rinovuar për një përfaqësim në Super League.